Përshëndetje gjithëve, të nderuar president Naranxi, e nderuar familja Naranxi, të nderuar stafi pedagogjik, të dashur studentë të Institutit Kulinar Naranxi. Është kënaqësi e veçantë që sot mirëpresim së bashku fillimin e një viti të ri shkollor. Një vit plot mundësi, sfida dhe zbulime të reja në botën e shkencës, ushqimit dhe artit të gatimit. Ky institut është më shumë se një shkollë, është një laborator idesh, një vend ku pasioni për ushqimin bashkohet me dijen për shkencën dhe ku çdo recet shndrohet në një përvojë të re mësimi. Ju studentë të dashur, nuk do të mësoni thjesht si të gatuani. Ju do të mësoni si ndodhin proceset të gatimit, si ndërveprodhen përbërësit, dhe si shkenca e ushqimit e kthen çdo pjatë në një krijim të menduar dhe të kujdesshëm. Si pedagoge e shkencës së ushqimit dhe gatimit, e ndjej si privilegj t'ju shoqëroj në këtë udhtim. Ju do të përballeni me eksperimente në kuzhinë, me receta që do të duken të thjeshta, por fshehin ligje të kimisë, fizikës dhe sfida që do t'ju formojnë si profesionist të aftë dhe krijues. Mos harroni, kuzhina është art, por edhe shkencë. Dhe arti dhe shkenca së bashku bashkohen me pasionin duke krijuar mjeshtrinë. Ju uroj një vit të mbar të mbushur me energji, me kuriozitet dhe me suksese. Le ta hapim të vit të ri me besimin se çdo ditë të tu do na çojë një hap më afër ëndrave tona. Faleminderit dhe suksese të gjithëve.